mbi 6 muaj. Pastaj për trajtimin e temperaturës, për sërit të temperatura, nuk është vetëm paracetamoli. Janë dhe këto masat fizike që në mare. Ne kemi banja pa tjetër. Ne kemi një tendencë të mbi veshim fëmijët e para, një tendencë të mbi bulojmë gjatë momentit që bebet kanë temperaturë, dhe ndërkohë që japim antipiretikun, presim që fëmija të uli temperaturën, po ndërkohë e kemi veshur, e kemi mbuluar, e kemi bërë shpinë të jetë me temperatura të larta, 29-30 gradë, dhe themi pse nuk vepron antipiretiku. Duhet ulim temperaturën e mjedisit, duhet ta veshim fëmijën lehtë, duhet i bëjmë kompresa me pak uthull dhe me ujë në vendet të caktuara të trupit, banja të freskëta të trupit, sepse me anë të lëkurës humbet një sasi e madhe nxehtësie e trupit. Banja në çfarë temperature duhet të jetë? Gjithmonë në temperaturë -1 ose 2 gradë nga temperatura që ne lajmë bebes zakonisht, që është 36, që është temperatura e trupit. Që është temperatura 38.5, 39, temperaturë të lartë. Temperatura 36-35 gradë në këtë temperaturë duhet të vërtitet ujë. Mos tjetë dhe shumë i ftohtë. Pastaj është një detaj që çdo prindër lan fëmijën me një temperaturë të caktuar, sipas temperaturës që ti lan trupin tënd, atë temperaturë përdore edhe për fëmijën tënd. Kështu që në atë moment ti gjithmonë e di që kjo është ngrohtësia që ti lan trupin e fëmijës, e ul pak më poshtë, ti jetë pak më i vakët, jo i ftohtë aku, po ti jetë më i vakët se norma. Se norma. Okej. Okay. Kto ishin disa këshilla të vlefshme për menaxhimin e temperaturës. Përmendëm djersitjen, duke qenë se tham i veshin fëmijët kur kanë temperaturë, nuk e menaxhojmë dot temperaturën e dhomës, por ne i veshim fëmijët shumë sepse kemi me rak se ftohen, vishë se u ftoh, vishë edhe një pullover tjetër edhe një bluzë tjetër më shumë, me temperaturën e dhomës e mbajmë shumë të lartë. Të gjitha këto ç'a bëjnë? Ndjersisin fëmijët. Se ndjersisin fëmijët dhe cilat janë arsyet kryesore, jo vetëm